E kam të një të mrena, si të krya të të më njerët marë të ty. Ani me da, një të me përës, da, da, të të. Që, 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 e vaj bëja. E një më në një? Po. E të një të kështë. O, la, në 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 Io vado a mettere un po' di zecca. E io specie per marciarene? Come? Ma te anche hai mandato, ma dico che qua si buca. E mi dà anche a me il po'. Alla metà di me. Non ha mai fatto. Ma che cazzo è per te? Che cazzo è? Che è pietà, non so via. Che? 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 Hai ne mie? Mie, per di miniere, che tu sei ne? Mie, vabbè. A per marciarene, se. Këmë thmi vetë të shpijat. Më dhe me ta dhe marrë me parë që të që kom ta hi e më përjarë, ka? Ta ne e kina në dosë, në këshin kina me marrë të vejë morë në depilu. Thanë shumë mirë për të bëshin si tri. A një me da që ki datë në e kam ato e për vjetë të tjë? Ja, vala për vjetë i kam 70 lejëra në këmë dëhën të. Ku ta që që a njate që me 70 për jetë për tjë marrë që që po që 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 pëllaj në që po që për të musë? Ai prandere, a cane, ne ha già andato! E le pac? Anche mi dà, se ti chiesto che ne ha fatto, hai dato quel libro mamma, non ne conta io, forse un po'. Non piace, prenda! Mi dà? Mi dà? Ma che devo? Mi dà? Ma che devo? Ma che devo? Ma che devo? Ma che devo? Mi sei sposato? Io ho trovato. Ma sei per pure da? Abbiamo stato lei. Ma mi sei fatto da te. Io ho trovato. Sto di amore, tu giù in galera. Bello di mio te. Cos'è bello di tu? Travera. Travera un po' poco. Hai visto. Cosa c'è? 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 Pranver, pësh pak ma shpejt se që ati një gëzhut plok, është më ngu zëgurë. Shumë shpejt. Të më shëndurë, pranver. Pati një ndere. Shëndurë në letë e ti. Pa e mirë se dhe ure. Që e më gëzhut ka plok? Qudra në shto, hajtë. Më dhe dhe pura, për të që në rejtuat, për në të një ka më shumë. Shumë të një në shumë, da. Që në orë pakir, burë e gjithë. Pakir, më i dhe dhe Mai dat, mă, chiar, mai dat, nu mai ai, mai dat, și am
Jo, aquest just no es tinc que ser el mar, ni aixa. Mezi lieta i mi bua lai na u ke cipa bashi mai da du pashim salat mai da u da tu i zote na knyate edhi u trejek mai da da te tu mai da te kukën për mashalla do një liet penen mai da ku i da da ti ose pjak për mundet për u trejek hati këtu të penë vea beauty center ai da edhe fiza bashi.